drita e brëndshme këtyre artistëve bashkuar me ngjyrat e folklorit përbëjnë një sintezë të paharruar për këto që dëshiron të ndjek këtë performancë kaq egzotike sikurse është festivali ynë. Ndjekim tani së bashku shoqërinë kulturore artistike Muharrem dhe Xhevat Qena, Romaj e Hasit Prizren. Ky ansambl, kjo shoqëri kulturore artistike, paraqitet me valle instrumentale me defa dhe lodra. Më pas, këngët e bostanit, diçka tradicionale, e zonës, loja e kapuçave që përmundohen të mbajnë të gjallë këta artist. Ndërsa, motër e vëlla, Albiona dhe Ardian Qenaj, do të luajnë së bashku në defa. Dhe në mbyllje të programit, kërcime tradicionale të burrave dhe grave të tredhës së Hasit. Se se me lojt ka kuq, bre, se motë s'ke me lujt. A, ke lojt, e lujt shumë, po tash s'me lu kush mu. A pe mshini, a pe mshini? Jo mshie. Aj, mshie ti se sojnë maleqes e mshie kë. Shoj! Lupe! Dunaj da e dunaj di e o, di e o, hajde trinaj na kshi e o, di e o, morish kur s'ma buj ver dhe o, di e o, basta. Now. Yeah.
Po duhet me këtu. Loja kapuqe është me këtu, që shumë a keqë. Këllë kërë nisëm, përën loje, kërë nisëm, përën loje, mire ditëm që poknoj me, mire ditëm që poknoj me, ti preshoq mërë, kom kalëzue, ti preshoq mërë, kom kalëzue. Ja me muë, s'ko shkat viljo, ja me muë. Pse maknove, shoqin teme, pse maknove, shoqin teme. Qire temin, si kur qene, qire temin, si kur qene. Cilet isha, retha kolla, cilet isha, retha kolla. Ju ma qora, ljub në mirëve, ju ma qora. Shkallë më mu. Allo, e s'pëdia me folë, më ju këtu, halo. S'kom pas gjithë bre, komandore, s'kom pas gjithë bre, komandore. Po, qysh me i folë bre, këta ma gore, qysh me i folë bre, këta ma gore. A ti folim, a ti folim, a ti folim, a ti folim. Qiljav deren, morshin molin, qiljav deren, morshin molin. Vitin tjetë mësoj, ma mjëmën. Herë bosi, kumbjë bosi.